Zyrtar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën po ja shohin për të madhe ish partnerit të tyre lëvizjes vetëvendosje, e cila nuk po e mbështet protestën e thirrur nga këto dy parti. Madje ata vlerësojnë se me këto veprim partia më e madhe opozitare në vend po ja zgjat jetën qeverisë Mustafa. Sipas tyre është absurde që ish lideri vetëvendosjes të marrë pjesë në protestat e organizuara nga shqiptarët në Maqedoni e të mos marrë pjesë në protestën e 14 majit. Megjithatë, edhe pse nuk e kanë për krajen e vetëvendosjes, AK e Nisma presin që nesër sheshet e Prishtinës të jenë të mbuluara me njerëz. Është me të ardhë keq, përderisa ishte deklaratat e tyre që nuk do dimi, po nga tereni unë e kum potencuar edhe më herët që kemi taku aktivistë të vetëvendosjes të cilët do të jenë prezent nesër. Unë besoj që ende kanë kohë ata ta ndrojnë mendjen pasi që edhe në rast se ata besoj që nesër nuk vinë fizikisht dhe nuk e përkrojnë protestën. Gjithë popullore atëre do shta të duhet të ndihshin fajtor që janë pikërisht ata të cilët po ja zgjatin jetën këtij pushteti. Bajrami pret që qeveria të reflektoj pas protestës së nesërme, ndërkohë thotë se ende nuk kanë ndonjë datë të saktuar se kur do të mund të thirrej protesta e radhës. Në këtë linjë është edhe nënkryetari AK-s Ahmet Isufi. Ai thotë se duhet të vazhdoj trysnia e opozitës ndaj qeverisë me protesta dhe kundërshtime. Sipas tij, vetëm në këtë formë qeveria do të dorëhiqet dhe vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Kushdo që nuk reagon këtë kohë të krizës së krijuar nga ana e qeverisë ka gabim. Prandaj mendojmë që qytetarët duhet pavarësisht orientimit politik të dalin dhe të kundërshtojnë marrëveshjet të cilat e dëmtojnë Kosovën. Njohësit e çështjeve politike vlerësojnë se protesta e 14 maji do të jetë një test për AK dhe Nismën, pasi do të dëshmohet se sa këto parti gëzojnë mbështetje qytetare.